Ndihmëm si vlo, na një më dolim për i krizës si vlo, amin i qinerë. Kështu ironizonte me një kërkes të kryesindikalistit arsimit. Por Raman Jashara i Zbashkut, si shte i vetmi nga sindikatat me të cilët kryeministri Albin Kurti dhe qeveria e tij kishin vështërsi për të gjetur gjuhë të përbashkët. Telashet e ngjashme i dolën së fundi edhe me sindikatën e policisë së Kosovës dhe me atë të ndërmarrjes Trepça. E për këtë mungesë të dialogut social nga Instituti Musine Kokalari, po lën fajtor vetëm ekzekutivin. Mënyrën se si e bën këtë diskutim është përmes dialogut, ku ti ulësh dhe flet me sindikatët dhe i sqaron pozicionet tua dhe kërkon nga ata që më sqarojnë pozicionet e veta derisa të vinë në një kompromis. Ymeri insiston se qeveria po tenton të instalojë mendësinë sipas të cilës çdo gjë që ata propozojnë është e drejtë. Secili sindikat këta synojnë me janë vesh një motiv politik e jo sindikat. Mendim të ngjashëm kanë edhe nga Partia Socialdemokrate. Dhe me ardhjen e tyre në pushtet e pam që çdo kërkesë e tyre u injoru në sindikatave. Madje kur ata morën guximin me vogë grev, që është si një pikë më e lartë e protestës, u shpallën agent huj, armiqë shtetit, pëdojnë me pengu zhvillimin e Kosovës. Nushi thot se qeveria të kujtoj pak atë, se qëfar ka thënë në opozit. Se kjo qeveri nuk e njetë dialogën social, që është pika bazë një partijet të majtë. Kjo qeveri e njeveq në nështrimin e kundështarit dhe dominimin bitë, dhe nuk nje plëtsim të kërkesave që vjen si pasoje një marveshje në zdy pajve. Vetëm gjatë dy javëve të fundit, qeveria është përballur me greve mbi një javëshe të minatorve dhe me protesta nga njësitë më elitare të policisë së Kosovës.